Shoqata Sportive Shqiptare, i Adur Jo Karate Vlorë, që njëkohësisht përfaqëson dhe ngjyrat e flamurtarit, ka marrë pjesë në Festivalin e Arteve Marciale të zhvilluar në Itali nga datat 25 deri në 29 tetor. Në këtë kampionat botëror, Shoqata Sportive Shqiptare ka marrë pjesë në disiplinat si karate, kickbox, muay thai, kung fu e të tjerë. Në këtë kampionat kanë marrë pjesë 54 shtete me mbi 3500 sportistë të disiplinave të ndryshme në këtë kompeticion. Kjo shoqatë ka marrë pjesë në dy disiplina, në karate dhe kickbox. Çmimet që sportistët vlonjat kanë marrë kanë qenë të shumta, ku numërohen jo pak, por 3 medaljari, medalit të tjera bronzi apo edhe argjendi. Sa i përket disiplinave, në karate kanë marrë pjesë sportisti Tozo Tozaj, 8 vjeç, i cili ka marrë 3 medaljari në kategorinë nga 8 deri në 9 vjeç, në disiplinat Shobu Ippon, Shobu Sandon dhe Pointe Kumite. Si më ndjen kur morën 3 vendet parash? 3 medalje. Shumë mirë kalon. Ke dëshirë që ta vazhdosh këtë sport? Po, shumë. Elus Xhaferaj, 10 vjeç, ka fituar një medaljari në kategorinë të Pointe Kumite. Është një sportist që ka ardhur në palestrën tonë në moshën 8 vjeçare, që në moshën 8 e gjysmë e ka spikatur që ka qenë një talent në vetëm. Për të ardhme, ka marrë pjesë në shumë gara në Greqi, në Maqedoni, në Maqedoni, në Itali, në Kosovë, ku ka marrë dhe vënë para. Ai ka marrë kategori shumë vështirë sepse ka marrë pjesë në mosha 10 vjeçare. Arion Selfo, 12 vjeç, ka fituar 2 medaljari në kategorinë 12 vjeçar, në disiplinën e Shobu Ippon dhe Pointe Kumite. Është sportist i mirë që na ka ardhur në palestër, ka rreth 8-9 muaj maksimumi që merret me karate. Me babain e tij ka spikat si talent. Falenderoj shumë Sami Selfo, domethënë babain e tij, që është njëri domethënë jashtëzakonisht i kuptueshëm, që i veston për fëmijën e tij dhe ka marrë pjesë shumë gara në Kosovë, në Greqi, në Itali. Bëri finalizimin të bukur të këtij viti domethënë. Edhe ekipit e rëvërës dhe familjes mori pjesë në dy disiplina dhe ku doli me dy të ardhme. Unë ndjeva shumë që vajta në këtë kampionat, me kaq pak stërvitje, nuk e mendoja që do të amelja këtë, por me punë dhe me ndime që një presori dhe këndit e mi, e fitova këtë qmimë. Për mua është një që shumë e madhë. Këtë qmimë e dedikoj të indeve të mi, por edhe presori që më ka ndihmuar në stërvitjen për ditore që kemi bërë bashkë. Një tjetër sportist vlonjat i vlerësuar është Taulan Çirko, 12 vjeç, i vlerësuar me 2 medaljari, i vlerësuar me 2 medalje të vendit të dytë dhe 1 medalje të vendit të tretë në kategorinë Shobu Ippon. Taulan vetëm është mori pjesë në dy disiplina, ku në një disiplinë ka marrë votin e dytë, në Shobu Ippon dhe në disiplinën Pointe Ippon ka marrë votin e tretë. Beler Beleraj ka fituar 2 medaljari në kategorinë kadet Shobu Ippon dhe Pointe Ippon dhe një vend të dytë në Shobu Sandon. Në 2012 kur do të afer parë në kapte vote nuk e dija vërtet të mesin e të i loj kampionati. Tani që jam i rritur kë kam e doktora avash avash, qëpar do të thotë që kjo është një titu për ti në bisha. Edhe shpresoj që të arja akoma dhe më shumë, dërë vite. Steven Jakupi është vlerësuar me medaljari në kategorinë senior për 65 kg. Brusi Jakupi ka fituar një medalje vendit të dytë në peshat 65 kg, e për të cilin vlen të theksohet se këta janë dy binjakët që kanë dalë edhe finalist. Mora pjesë në dy disiplina, në karate dhe në semikontakt. Mora pjesë në kategorinë 63 kg, në moshën 20 dhe 40 vjeç, zhvillova dy takime, dy fitore dhe në fund unë me Ukrainë. Mora pjesë në kickboxi që tash, të peshën 65 dhe 69 kg. Zhvillova 5 takime, të 5 fitore, të shpalla kampion bote. Në disiplinën e kickboxit, sportistët vlonjat janë përfaqësuar me Brusi Jakupi, i cili ka fituar një medaljari në disiplinën kickbox në peshën 70 kg, Steven Jakupi një medaljari në disiplinën semi-kontakt për 70 kg. Medaljet e fituara në total në këtë kompeticion kanë qenë 12 medalje të harta dhe 2 të dyta, si dhe një vendi i tretë. Në fjalën e tij, trajneri i ekipit Reis Dozaj ka falendëruar sportistët, si dhe gjithë mbështetësit e këtij kompeticioni. Falenderoj prindin që i mbështetën fëmijët dhe gjithë pjesëmarrja është bërë domethënë me financat e familjarëve. Ky rezultat kaq i bukur ka ardhur në fal bashkëpunimit me vetona, sidomos me Federatën e Kosovës, sepse në Kosovë karateja domethënë është jashtëzakonisht domethënë e përhapur. Patë fatin e madh
që të kemi një prind prezent, Zoti Sabaudit, baba i Benelit, na vendosi dhe i fuguar në dispozicion që ne lëvizim si delegacion. Kampionati botëror i Ligës të Gasit ishte diçka që i emocioni veçanë. Falenderoj palestrën Dozën, falenderoj edhe prindit të tyre që bëjnë të papurë nëse nuk është e lehtë në Shqipëri që t'investosh. Uroj që palestra Dozën bashkë me Eftaj arrijë akoma më lart.